pak më herët the që jemi familje madhe. Jemi. Do ftojmë antarët e parë, sepse ne të rëndësishëm jemi të gjithë këtu, për t'ju bashkuar festës sonë dhe do t'i falenderoj përzemërsisht që kanë zgjedhur të jenë me ne në studio për të bërë gëzuar, për të dhënë mesazhet e tyre, për t'i parë pak sa më ndryshe nga përditshmëria e tyre. Dhe po nisim menjëherë pa humbur kohë me prezantimin e tyre. Beti Njuma, drejtuese e emisionit Ora e Betit. Mirëmbrëma Beti. Mirëmbrëma Beti. Mirëmbrëma. Festimet sipërherë, Altin Sulçe. Altin Sulçe, Altin Sulçe, moderator i Ora Sport në Ora News. Si ndihesh që kjo nuk është për ty sonte? Gëzuar Altin. Bashkohet me ne Luan Rama, drejtuesi i emisionit Drejt në Ora News. Mirëse vjen Luan, mirëmbrëma. Mirëse u gjej. Gëzuar dhe gjithë të mirat. Mirëse vjen, mund të ulesh. Atyre, ne kemi vendosur që sportin të vendosim në këtë anën këtu, dhe të jenë të gjithë bashkë të mos e ndajmë. Ishte porosi e veçantë, dhe ishte ajo dilema e të ullurit. Nuk kishim si të ndanim. Sa ta janë gjithmonë bashkë, kjo është redaksia e sportin bashkë. Jo vetëm për televizion, por... Dhe po ku dim pse i bëni këto kështu. Ja, shikoj te Beti aty. Dekonspirusi. Për shembull, ata i kanë lënë. Që do ndryshosh mendje kur të vi partnerja jote e sportit. Ndrohemi, nuk e di si kanë bërë. Jo, po s'ndrohesh dot, se ai thotë duat e Luani, po ndrove do thosh shkosh ti atje dhe ai të vi aty. Hajde. Jo, po nuk ka shkosh. Doan ti u lën bash se si redaksi. Atëherë un kam përshtypjen që do ndryshosh mendje kur të vi moderatorja e sportit, Dorisa Keçani. Mirëmbrëma, shikom, sa e bukurie e bërë. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, mirë se erdhe Dorisa. Faleminderit, gëzuar. Mund të ulësh pranë kolegut që... Altin thënë ndonjë gjë? Nuk e di të më thonë... Më parë del përgjigja e skanerit... Më përpara del përgjigja e skanerit të syve të Altinit se sa e skanerit të spitalit. Altin, ndihmojnë çik... Po ju më kjo që ka si palluar... Po tani fillon... Ka ardhë me qafqaf me vete. Êshtë pak këto, jemi pak pas mesnate. Alketa Çeku, gazetare në televizionin Ora News. E Alketa, mirëmbrëma. Mirëse erdhe, kënaqësi dhe gëzuar. Alketa, mirëmbrëma, gëzuar. Mund të ulesh. U plotësua këta miqtë? Jo, se janë plotësuar, është edhe një tjetër. Është Drilon Xhepollari, moderator i Ora Sport. Mbrëma Drilon, Sport News. Kemi akoma? Je moderatori i gjithë redaksisë së sportit, pra je ekipi i redaksisë së sportit. Bo edhe të kafja kështu të nërë dhe në televizion. O qari ka për kjo Altini këtyre? Sport i orës. Sport i orës. Unë e shosë si djal me shumë fat, me gjithë Drilonin. Shiku janë, me zvajzës më bukur të orës. Beti, shumë falinderit. Beti, Sulçe, do të androsh vëndin? Ti ishe për balbë. Unë i kamë këmë që zyre. E disi është kjo si bëni ustimit në aeroplan. Ku të bi? Ku të bi? Po, mund të jeshe dhe... Nuk e disë, mase unë me business class asë njërë nuk shkoj. Edhe kam që koka pilë. Po, normal. Ku më bi? Si të bi e pilë gjithmonë asë njërë kokë? Si? Të të bje pil gjithmona. Si të ka qëlluar? Pili është keqe po mirë? Është mirë. Të e ka të rësë, s'ka përdyt shumë. Marë që ke zgjedhur. Tani, Granit Sokolaj me vërtet ka ardhë me vones. I është ri bashkuar stafit të Ora News dhe tani me vones për eftojnë pak. Granit Sokolaj e adretuës i emisionit më të rinjë, ka nërgoj që për datës 15 djetor në Ora News. Gëzuar. Emisioni alert. Mirëse uri bashkove edhe Granitin e kemi pasur edhe më herët pjesë familjes Ora News dhe jemi shumë të lumtur që e kemi sërish pjesë familjes madhe të Ora News. Faleminderit për drejtuesit dhe për gjithë stafin. Mirë se erdhët.